Paraditën e sotme në një konferencë për media, drejtuesi politik i qarku Durrës për zgjedhjet e përgjithshme të 25 prillit, njërësh edhe nën kryetari i Partisë Demokratike Edi Paloka, ka bërë me dije se pranë SPAK janë dorëzuar dy kallëzime penale të kryera nga funksionar të Partisë Socialiste dhe jo vetëm. Padinë e parë, ndaj kandidatit për deputet dhe deputetit Partisë Socialiste Jurgis Shefqet Qyrbja për shpërdorim detyre, një padi që lidhet me shpërdorimin e detyrës dhe me vepra penale që ky kandidat për deputet i Partisë Socialiste ka kryer gjatë ushtrimit të detyrës të tij si drejtor i hipotekës Durrësit. Janë 5 akte të cilat minimalisht duhet ta çojnë Jurgis Shqyrben mbas sekureve brenda kësaj jave. Denoncimi tjetër edhe më i rëndësishëm ka të bëjë me shitblerësit e votave në bashkinë e Durrësit. Është një kallëzim penal që tashmë është depozituar në SPAK. Unë po ju lexoj me radhë emrat e personave që janë denoncuar. Personat cilët kanë kryer vepra penale të ndryshme, duke filluar nga shitblerja e votës, vepër penale që po ju kujtoj me kodin e ri dënohet nga 1 deri në 3 vjet apo dhe nga 1 deri në 5 vjet në varësi të veprës së kryer. Filloj me Ardian Çelën, administratori i OSHE-s, koordinatori i Partisë Socialiste për Durrësin. Ky është koka e Meduzës, nga cilën fillojnë dhe drejtohen gjithë këto krime të tjera elektorale. Roni Shqopa, drejtori i AKU-s Durrës. Ledion Lako, drejtori i Agjencisë Kombëtare të Bregdetit, Alban Çela, zëvendës drejtori i përgjithshëm drejtorinë e tatimeve, Spartak Kovaçi, drejtori i UKD-s, Ardian Iljazi, drejtori shërbimes në Bashkinë Durrës, Arben Isaku, drejtori juridik në Bashkinë Durrës, Emilian Jani, drejtori i shërbimeve transportit rrugor, drejtoria rajonale të Durrës, Ermal Pronjari, jurist në drejtorinë juridike të Bashkisë Durrës, përgjegjës për zyrën e rindërtimit. Ky bën dhe ndarjen e parave publike dhe të ndihmave sikur ti ketë 3 lindjes apo lindës Ramës. Edjo Jami, jurist pranë autoritetit portuar të Durrës. Gerald Ceka, kancelar i UAMD-s i universitetit. Petrit Ismailiati, drejtor i Shërbimit Social Shtetëror Durrës, Agim Karaj, drejtor i Formimit Profesional Durrës, Soren Dedja Njala, nëmpunës në Bashkinë Durrës, Densi Shkodrës, punonjës i OSHE-s, Elvis Pengili, përgjegjës i AKS-s, Dorian Baba, drejtor OSHE-e në Sukth, Indrit Cerloj, drejtor i ISHS-s Durrës, Rushdi Murtini, punonjës i OSHE-s, Albert Bugaci, administrator njësis Rushbull, shtetasit, Meral, pa funksione, Mariglen Mulaj, Feta Mata, ky është nga ata cubat që edhe kërcnon, vetë se kapit duke ndarë para, guxon edhe kërcnon, pastaj ata që e kapin me faktën duar. Radon Qereti, Ilir Leshi, Edlir Topqiu, Oliver Gjamuqa, Bledar Metala, Gëzim Prenga, Gerald Dauti, Agron Gëzim Agjia, Zakarel Zake, shtetasi Redjan Kalastra, Jurgen Zaza, Kastriot Gjangoli, Ermal Kaplani, Fred Dhuli, Dionis Gjoni, Suleman Ibrahimi, Man Cerri, Ed Cerri, Gjemo Sula. Në bas 25 prillit të gjithë ta do t'japë në logarinim një.